Në rrugën prestigjioze të Champs-Élysées po kalojnë automjetet e blinduara ushtarake. Pas tyre parakalim të veçantë me kuaj për ditën kombëtare të Francës do të bëjnë edhe garda republikane. Kështu me radhë për paradën ushtarake po përgatiten edhe njësi të tjera të armatës për ditën nacionale të Bastilës, që Franca pritet ta kremtoj më 14 korrik nën patronatin e presidentit të vendit. Por prani ushtarake ky shtet evropian vendosi të mos ketë në rajonin Sahel të Afrikës Perëndimore, zona në jug të shkretirës Sahara, ku grupet ekstremiste po luftojnë për kontroll. Në qershor, presidenti francez Emmanuel Macron pati njoftuar përfundimin e operacionit në këtë vend afrikan. Ai bëri të ditur se mbi 5000 trupa të Francës do të reduktohen në muajt të ardhshëm, megjithse nuk dha asnjë afat kohor se kur do të kthehen gjithë trupat franceze në shtëpi. Në vend të kësaj, Franca do të marrë pjesë në njësi të forcave speciale me vendet tjera evropiane dhe vendet afrikane do të jenë përgjegjëse për patrullimin në Sahel. Franca ka disa mijë trupa që mbulojnë më shumë se 1000 kilometra terren në rajonin e paqëndrueshëm ku takohen kufit e Nigerisë, Malit dhe Burkina Fasos.